Të ndëruar shikues, jemi rithyrë në studio me Mysafir të ftuar. Do të flasim me doktoreshën Bukurije Zhubi, ushtruese e drejtorit në qendrën kombëtare të transfuzionit të gjakut, besoj se thash mirë. Dhe gjithashtu zotrin Mazllum Belegu, ku do të flasim për fshatin Denj, një fshat tashmë model i durimit të gjakut për 17 vite me radhë nëse nuk gaboj. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit Mëngjesit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Profesori, vjeni edhe si kryetari shoqatës së dhuruesve vullnetar gjakut në Kosovë, do të flasim siç e tha edhe Flanza për këtë aksion që është tradicional ta 17 vite apo jo, profesor? Ashtu. Si ka filluar, ta kujtojmë pak për shikuesit? Kjo ka qenë ideja e një aktivistit në prej Denës, një atëherë sa e kishte kryu shkollën e mesme të mjekësisë, po ishte regjistruar në fakultetin e drejtësisë. Dhe e ndinte një fajt vetin që nuk e ka vazhdu në mjekësi, të cilën thonte se donë shumë, po në një mënyrë qysh mja këthy, pile thojke se do të bojmë një aksion tradicional për dhurimin e gjakut, në Denë me fillu edhe pastaj me u zgjeru më ande. Po ishte shumë kam gullës. Fillum në vitin 2002, me kishim atër hera e fare organizimit, fshati asë nuk dike fort qka është duke ndodhur në ati. I patem 17 dhurus, cilët para prakisht ata i këshin pregadit vetë. Disa prej aktivistëve. Viti tjetër filloj pak me na luhat se e patëm numërin ma të vogër, 14 dhurus për mduket kanë qenë, ose 15, dhe e kishin dronë, mos po shkon duke u zvoglu, por fati ishte që e fillun me 17 vetë, pas 10 vetëve, kur e krymtum një fatë solemniteti, si jubileve dhe djeqarë, rritja ishte 1000%. Do me thonë, prej 17 vetëve, bas 10 vetëve i kishim 168 dhurus. Dhe u bërë në atë kohë, kur ishte 5 janari, e kishte zgjedhë, nuk e di për cfar arsye bashkë 5 janarin, po se i thoisha se është kohë e dimrit, kohë e keqë, s'ka problem, thujke, ata kur të vinë të shatra tjerë, do të vinë kohë matë mirë. Po, do të avojmë kështu edhe si qdo vit ma mirë e ma mirë shkonte, organizimi ishte i mrekullueshëm, ishte edhe sot është si fest, si sot që ka me qenë aksioni, kush ka mundësi me pa atë, vërtet, ka si kur dikur që e festojshim një majin, apo së do njësa festa pak ma, kështut ma të dukshme, dhe ajo keni infekcion për me infektuat atjerë të thonë infekcion. Aspekt pozitiv, normal. Rethin edhe tash është zgjeru, por jo me atë shpeci cilën e kemi prit, është vrajaka, është ratkoci. Pa, është përnda kjo iniciative edhe në fshatrat për rrët? Po, edhe ka qenë ideja me fillun rrët, ndenë, e pastaj jo vetëm në komunën e Rahovecit, po me u shpërnda në përkejt. Arritëm ta fillojmë edhe në pejë, në një fshat pejës, në Lozhan, nuk ke bashkë, fillimi ke i mirë, po shkon të të qalu, edhe humbi edhe interesimi, pak edhe prej shërbimi transfuzionit, edhe aty nuk kishte labin, nuk kishte masar, apo bashkim, që ishin pa ndalëshëm, shumë këm gullës. Po më duke se tash është shu, nuk e kam bërë. Mirë, doktoresh, një aksion i til në këtë fshat, do të bëhet sot, do të zhvillohet sot, ju do të jeni atje, prej orës, 11, dhe rënë 15. Po, sot do të zhvillohet. Sa është numri tyre për avërsisht? Aksion i durimit vullnetar që akut në fshatin Denë, do të zhvillohet prej orës 11 dhe rënë 15, e tipa jonë është e gatshme për të qenë atë kohë atje dhe për zhvillu këtë aktivitet. Në tri vitet e fundit, do me thonë, dhurimet e gjakut kanë qenë bi 100 doza, do me thonë, bi 100 dhurus vullnetar të gjakut, presim prap një dhurim. Në këtë fshat, me qëllim, duam që ndalim në këtë fshat, përshkak se edhe është simbolike,
Në këtë fshat vinë edhe banor për rreth, apo jo? Do të thotë është një aksion ku një farë forme fshatit denjë është bërë si pik takim ose I grumbullimit të gjakut edhe të fshatrave për rreth. Nuk do të thotë që ti jesh vetëm I fshatit, por ata vinë edhe gjithandej. Si është gjendja në përgjithësi me gjakun? Do të thotë sa mund ndihmoj kjo iniciativë dhe iniciativa të tilla në përgjithësi? Po, në pikërisht këtë edhe deshta ta them që fshati denjë, në mënyrë të denjë ka demonstru situatën ku do të thotë mund të ndihmohet popullata e smur në përmes të dhurimit vullnetar të gjakut. Kemi fillu me fshatin denjë, por kemi vazhdu dhe me fshatra tjerë, kështu që deri më tani I kemi gjithsejt total 29 fshatra që me iniciativë personale kanë organizu kuptohet të bashkëpunim me qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut, kanë aktivizu aksionet e dhurimit vullnetar të gjakut. Është ka qenë një fillim I mbarë prej fshatit denjë, ju them, iniciativë shumë e mirë, ka pas jehon edhe fshatra tjerë, vetëm në vitin 2017 kemi të kyqur edhe 13 fshatra të ri, të cilët ju kanë bashkangjit aksionit të dhurimit vullnetar të gjakut. Të me thonë prurjet prej këtë në fshatrave ka qenë relativisht të mira, të me thonë numri I dhuruzve vullnetar të gjakut, kështu që kjo në tregon që gatishmëria e popullit ton është ende e mirë për të ndihmu popullat, për të ndihmu të smurit me dhurimin vullnetar të gjakut, dhe mendoj që duhet vazhdohet edhe matutje, edhe me organizatat tjera punuse, qeveritare dhe jo qeveritare, edhe pse, do me thonë, kemi aksione vullnetare të cilat janë të organizuara edhe prej organizatave tjera. Institucioneve. Po, institucioneve, kisha, qamit, do me thonë, edhe organizatat ndërkomtare, u leksi, e kështë të mirat, do me thonë, edhe aty kemi aksione vullnetare, po dhe partit politike, pastaj, iniciativa grave qytetare të Kosovës, do me thonë, ka spombrit të gjitha me të mërë. RTK, ja. Po, RTK-ja. Ka qenë ekipi edhe këtu. Edhe këto. Edhe kolegët kanë kanë duruar. Dhe është një kyqje e mirë e populatës. Nuk është e mjaftushme ende plotësisht, por ka një rritje të dukshme. Ajo që na kënaqë, do me thonë, po, do me thonë, ajo që na kënaqë, që të në vitin 2017 kemi pas 13 fshatra, për 29 fshatrave se janë të kyqën prej vitit 2002 deri në këtë kohë. Kjo në baza vullnetare, do me thonë, në mënyrë të organizuar, po në mënyrë individuale, ka dhurim të gjakut? Qendra kombëtare e Kosovës për transfuzionin e gjakut në Prishtinë, por edhe qendrat rajonale të transfuzionit të gjakut të Kosovës janë të hapura çdo ditë ku qytetarët mund të ofrohen dhe të dhurojnë gjak. Ka dhurus vullnetar të gjakut, ka edhe dhurus, do me thonë, ka fillu një lloj tradite e dhurimit vullnetar të gjakut, po I them ende nuk kemi mbri ata që dëshirojnë ta kemi në Kosovë, por ka. Profesor, cili është numri I dhuruzve vullnetar gjakut në Kosovë? Sa janë ata të rregullt? A mjafton? A keni synime të arrisni këtë numër? Si mund të rritet? Kush mund të jetë vullnetar pak a shumë në këtë aspekt? Saktësisht sa është numri që tash në fund këtij vitit nuk e di, faktësisht. Po, është një e sigurt që përkundër rritjes të dukshme të numrit vullnetar të dhuruzve, nuk është aq sa kishim e deshtë dhe sa kishim e qene nevojshme. Dervon ka qenë që rreth ndër 1% e dhuruzve ka qenë si e qytetarve të Kosovës kanë qenë dhuruz. Ajo është rritë që tash aktualisht nuk e di saktësisht sa është, po është larkë prej asaj që duhet me qenë. Qëka është e vërteta, për shembull, një fund që ne thojmë shpesh që njerëzit nuk janë të informu mirë edhe nuk dojnë me u kyqë në këtë aktivitet. Nuk është e vërtet bashkë që nuk janë mirë të informu. Në qësë se kemi parasysh një përvoj tonë, ka qenë dikur prej studentëve të Universitetit Prishtinës që kemi desh në me inkuadru
ma lehtë në këtë aktivitet, numri ma i vogël I dhuruzve të gjakut ka qenë në fakultetin e mjekësisë. Edhe kjo të ka ndodhë deri në... Ata kanë qenë vështë informuar? Nuk mundet me thonë të kush që ata qenë të informuar, se kanë mësu, sidonës këta pak të viteve matë vënshme, e kanë pa me sy që ka është. Me ko, mas shlirimit, u fut në landë obligative, atëherë s'ka qenë obligative, si zgjedhore, landa e transfuziologjisë. Edhe mi u të rëgu drejten, unë e kom qenë qaj që ka ligjeru landën e transfuziologjisë, me theks shumë të veçanë në promovimin e dhurimit gjakut. Ju kom thonë atëherë edhe tash mendoj, që në qoftë se studentet e kuptojnë qka është që detyren e vetë që duhet me bo përveç dhurimit edhe promovimin e gjakut, atëherë që ato e kanë mësu mjafton që ajo dhije që deri sa janë studentë. Për të parën herë, studentët e gjitha viteve të fakultetit mjekësis, kure organizu mas pari, mas shlirimit, në fakultetin e mjekësis, pasi që filloj ligjerimi kësaj, 120 disa dhurusi kemi pasë. Deri atëherë, kur nuk e ka kalu numrin prej dhe. Në që ka pasë efekt? Kjo ka qenë sigurisht fjalla jo a është mirë, aso mirë me dhuru gjak, po roli I atyre që ka qenë që duhet me marë pjesë mas pari personalisht, pasta edhe me fjallë qysh me e promovu ma mirë dhurimin e gjakë. Kush mund t'je dhurus, profesor? Kush mund t'je dhurus nëse mund në aflisni pak, mund të ndëlidheni dhe ju, doktoresh, kush mund t'je dhurus I gjakut edhe qëfar ndikimi ka në shëndetin? Kjo besoj që është esenciale për ata që kanë dilema ende nëse mund t'jen dhurus ose jo. Unë fakt, që të mësë bëjë edhe një promovim, unë jam dhurus I gjaku dhe unë faktikisht ndihem shumë mirë në ditët e para kur unë dhuroj gjak, edhe në aspektin shëndetësor. Nuk e di nëse mund të këtë ndikim shëndetësor, sepse nuk e njofë mirë mjekësin, por. Kam mendimet gabushme, kam mendimet hiperbolizume. Gabushme janë që në qofë se japi njerë gjak, do të... Duhësh vazhdimisht. Shona dhe pa marë parasin shajëm, shnosha, si jam shkoj me dhuru gjak, që është e gabushme. Organizmi prodhon qaqë sa ka nevoj. Oshë si kur bojleri e regulonin temperaturën e caktume, kur mërin deri në atë temperaturë ndalit, po kur I fillon me ra, praf aktivizohet dhe në këtë mënyrë kemi provim standart të njerëzit të shëndosh. Prandaj, kush mundet me dhuru gjak? Gjdo njeri I cili ka mbush 18 vjetë dhe deri në moshën 65 vjeqare me ligjë që shka qenë deri tash, ne kemi zbrit pak deri në 17 vjetë me lejën e prindit, masi t'i bon 18 vjetë, pas taj s'ka nevoj me vetë kërkënë. Vendimin e merë vetë. Për aspekte ligjore, jo për aspekte biologjike. Pra, gjdo njeri I cili nuk ka shenja të smundjes, cilës do, qëfar të smundje e eliminon përkosisht ose përhershen njerën me dhuru gjak. Ka smundje të cilët janë matë rëzikshme edhe për veti, për dhurusin, edhe për ato që dhuron, që ata eliminohen për jetëshen. Qendra bën një kontrolim aty pastaj, të gjitha dozave të cilat. Prandaj bëhet edhe analiza. Edhe, po, edhe prandaj mbesin ata cilët janë të përshtatëshme për me dhurusin. Thjesht ka anë pozitive, nëse... Sigurisht. Se bën stimulimin e prodhimit të... Që njerëzit që janë dhurus të regullës në gjakut, në qofë se nuk e të projnë, të ne nuk e të projnë, zakët, ka në shtetet e bashkuara, për shambull, o shdo dy muj munden me dhuru gjak, edhe atje ka shumë, bukur shumë njerëz që janë bashkë ata që shdo gjash muj, shdo gjash herë në vjetë, shdo dy muj dhurojnë gjak, edhe nuk I gjonë kur gjonë. Pra, bëtë rezervimi shdo dy muaj. Edhe në qofë se I njofim na njerëzit që janë dhurus gjakut, shumica për e tyre janë ma të shnosh se ata që janë. Doktoresh, sa është, të themi, kapaciteti grumbullus i qendrës? Ne po flasim për një, të themi, apel që njerëzit të dhurojnë gjak, sepse kemi nevoj,
por sa kemi kapacitet, sepse kërkohen edhe kushte veçanta, besoj për ruajtjen e tyre, nëse mund të flasim pak a shumë. Sa mjafton, sa i përmbushim nevojen e kështu me radhë? Një informacion në këtë aspekt, lutem. Ato që ju thash edhe më parë, qendra kombëtare e Kosovës për transfuzionin e gjakut është e gatshme me stafin e vet që të përballoj fluksin e dhuruesve të gjakut. Mas luftës, do me thonë që nga viti 2000, kemi startu një numër shumë të vogël të rusve vullnetar gjakut, që ka që ndikon rreth 10%. Edhe tash kemi bo një arritje, ka pas ngritje të dukshme të dhurimit vullnetar gjakut, deri në 80%. Synimi i qendrës të sonë është sigurimi i dhurimit 100% vullnetar të gjakut në përmes të vedisimit, të tyre në përmes të medjave, në mes të broshurave, në përmes të aktiviteteve të ndryshme. Në kje fjallin 80% për mbushet të nevojës? 80% të me thonë mbushet, po të nevojës të mbushet për mbushet me dhurimi vullnetar. 20% sigurisht mbulohen për i familjarve, cilët gjithmonë janë aty ofër të sëmurit dhe kyqen edhe ndihmojnë dhurimin, dhe me thonë nevojat, të cilat, sidomos për grupet e kur kemi mungesat të grupe më të rrallat të gjakut që janë grupet negative si kurse një çdo vend tjetër të botës. Mirë, ata të cilët dhurojnë gjak, pa isin pastaj me një librez nëse nuk ka boj, edhe në rastet kur ata ka nevoj për familjarët i tyre, pastaj ndihma është më e shpejtë dhe më e lehtë. Po kjo është një punë që ka qenë, ka pasë rëndësi më përpara. Synimi i transfuzionit është që të ketë të plëcohen nevojat e populatës, gjithësisht spitaleve, pa pjesmarjen e dhuruzve familjarë. Në qoftë se arrihet që ajo, atër nuk ka ndo një rëndësi, ka rëndësi veç për vetë njerë që ka një identitet që unë jam dhuruz. Për ndryshe, kur të vjen koha që i thojmë lam të mirë dhuruzve familjarë, atëherë, s'ka nevojë mi thonë, hajde se ta siguroj, që ajo është të sigurume, në është... E qartë, kemi atë. E dyta, pse duhet me qenë dhurimi vullnetar? Është me rëndësi që dhurimi vullnetar mundet me u planifiku. Ka muaj kur ka ma pak nevojë për gjak, ka muaj kur ka shumë ma shumë nevojë. Në qofë se është organizume, shërbimi e bon ashtu që prej përvojave të viteve që kanë kalu, e dinka kur duhet me organizu ma shumë, kur ma pak. Kur është organizimi mirë, atëherë gjithë se në bushet plëcovët që shduhet. Edhe pse dhurus vullnetar, njerëzit që kanë, që janë dhurus vullnetar, kalojnë për filtra kontroles, edhe ata janë të sigurt, ndo njëherë, kur s'ka kohë me i testu, njerëju që ka dhënë para tre muajve, gati që mundet me ardhë, mirësh pa u testu, me dhuru gjak, edhe pse asnjëherë nuk ndodhë pa u testu me bëllë, po mundet se është shumë probabiliteti që me qenë aj ismu, shumë dhe, edhe aj e din rolin e vetë, edhe shumë përqendrohet me plëcuat. Një profesor, kur është periudha kur ka më shumë nevoj për dhuruës vullnetar qendra e transfuzionit? Po, ma në kohën e verës për shembull, kur është një më i vogël i dhuruzve, se gjithë me ndojnë për pushime. Edhe ndodhen aksidente, ma. Edhe ma shumë kërkohet, kërkohet gjak. Lëvizja ma e madhe. Jo, vetëm gjatë verës, po thuaj se aksidente kemi gjatë gjithë pjesës të vitit. Po, matë është përshtypja jonë që është ma numri pak ma i madhe verës. Edhe që ka shumë shkurt. Aspekti i dhurimi gjakut ka dhe një element tjetër, që është kontrolimi i shëndetit të pacientit ose të dhurusit gjakut, në fakt, ku mund zbulon shumë heret edhe smundje, të cilat nëse në atë kohë mund zbulon, janë shumë letë shërushme. Prandaj, edhe këtë aspekt e ka pozitiv, e ka dhurimi gjakut, apo jo, dhe të reshë? Po, sigurisht, se përnë analiza, të thukta... Saher që dikush i ofrohet mundësia për dhuru gjak, edhe ka mundësi me dhuru gjak, kjo është një shaj shëndetit të mirë. Në thonë që duhet jeni të... Dhe rusi lajmërohet për shëndetin e ti, paka shumë nëse ka shregullime... Lajmërohet, egzistohet një pëtësori cili mu bushet, edhe aj pëtësori a mundësën dhe rusit vetë përjashtotin që se ka dishka prej problemeve të cilat janë të cekura në pëtësor, është edhe kontrolin e kësor, edhe sigurisht që dhe rusit të cilat japin në baza vëndetare kanë një shkallë matë oltë të smundshmëris edhe të shkaktarve efektiv të mundshëm në gjakun e tyre se sa dhurusit familjar.
Kua ka kaluar shumë shpejt, ti këthim edhe njerë fshati den nga ora 11 dheri në orën 15. Të gjitha ta të cilët duan të dhurojnë gjak, letë vinë në fshati në den, aty është stafi mjekso që ju prej, edhe përvec se mund dhuroni gjak dhe shpëtoni jetë edhe kaloni momentet të mira së bashku me të gjithë pranishmit. Sigurisht e ti bashkan gjithë, ndo me thonë këti aksion ju vëmbetar, është një atmosfere veçant festive në fshatë. Gjdoher që organizohet kjo aksion dhurimi vullnetar, që që dhe persona tjerë që janë përret mund të kyqen në dhurimi vullnetar të gjakut. Faleminderit shumë, doktor, faleminderit, profesor, faleminderit shumë që ishit. Vlen të pak të në t'i falenderojmë edhe banorët e fshatit Dejnë për këtë dhurim që e bëjnë të gjakut ditën e sot me faleminderit shumë që ishit me ne, dhe vazhdojmë me një kronik tjetër, Flanza. Mirë. Tani të ndëruar shikues, programin do të vazhdojmë me një kronik nga fusha e sportit. Do flasim për sukseset e sportit luftarake në Kosovë gjatë vitit kaluar, si dhe ngjarjet dhe aktivitetet kryesore që këta sportist do të kenë gjatë vitit 2018. Medaljet dhe të trofet nga arena ndërkombëtare edhe në vitin që shkoi erdhën pikrisht nga sportet luftarake. E në vazhdim, ndjekim bashk detaje sa i përket kësaj kronike.